Minoritarët grek në zonën e Dropullit në Gjirokastër kanë festuar këtë të hënë 198 vjetorin e pavarësisë së Greqisë. Ceremonia nisi me meshën në kishën e Dervicianit për të vijuar me parakalimin tradicional të nxënësve të shkollave të zonës, ku flamuri grek valvitej krahas atij shqiptar. Më pas, festa ka vijuar me një koncert në Pallatin e Kulturës. Ndryshe nga vitet e kaluara, në ceremoni munguan përfaqësuesit e PBDN-s apo përfaqësues të shtetit grek. Kryebashkiaku i Dropullit Arçile Deçka nuk ka pranuar të komentojë mbi këtë fakt. Në këtë revolucion morën pjesë edhe nga zonat tona, të cilët luftuan shpirtërisht për këtë ditë të bukur. Bashkia Dropullit organizoi këtë ditën e festës kombëtare. Si pas programit bashkë me konsulatën greke të gjithë në Gjirokastër. Krahas drejtuesve vendori, pranishëm në ceremoni ishte vetëm konsulli i përgjithshëm i Greqisë në Gjirokastër, i cili i drejtoi mesazhe për fqinjësinë e mirë dhe theksoi rëndësinë e mbrojtjes së të drejtave të minoritetit grek. Është një ditë e shënuar për kombin grek dhe ortodoksin. Të gjitha forcat e kombit grek brenda dhe jashtë Greqisë u mobilizuan për përgatitjen e revolucionit dhe rilindjen e kombit me parolën Liria vdekje. Kjo luftë titanike u përkran nga forcat e shumta në Europë dhe Shtetet e Bashkuara. Si përfaqësues të shtetit grek, jemi krenar për praninë e minoritetit autokton grek në Shqipëri dhe prioriteti është mbrojtja e drejtave të tij. Festa kombëtare Greqisë kujtohet çdo vit më 25 mars në nder të revolucionit grek, e konsideruar si një luftë e suksesshme pavarësisë kundër pushtimit osman, zhvilluar mes viteve 1821 dhe 1832.